Institucioni kryesor i sekreteve në Shqipëri është bërë pjesë e lojës politike të presidentit Bujar Nishani dhe ish kryeministrit Sali Berisha kundër Bashkisë së Tiranës. Deklarata e rëndë është artikuluar dje nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në formë pyetje. Sipas burimeve, shërbimi informativ shtetëror është investuar me kapacitete të pazakonta duke survejuar veprimtarinë e Bashkisë së Tiranës. Segmentet e këtij institucioni kanë braktisur detyrat e parashikuara në ligj duke u angazhuar në monitorimin e aktiviteteve, projekteve dhe tenderave të Bashkisë së Tiranës për të furnizuar me informacion kreun e shtetit dhe ish kryeministrit Sali Berisha. Përpos veprimtarisë së bashkisë, mësohet se drejtues të Bashkisë së Tiranës, bashkëpunëtor të kryebashkiakut Veliaj, janë vënë në përgjim, po në funksion të lojës politike, interesave dhe shantazhit. Një fakt i tillë ka alarmuar edhe Komisionin e Sigurisë Kombëtare, e cili ka thirrur një seancë raportimi kreun e shërbimit Visho Ajazi Lika. Sipas deputetit socialist Xhemal Çefalia, komisioni do të pyes kreun e Shish edhe për mobilizimin e shërbimit kundër Bashkisë së Tiranës. Kreu i Shish do të pyetet edhe rreth dyshimeve të forta për ndarjen e informacionit fillimisht me Sali Berishën e më pas me kryeministrin e vendit. Kryebashkiaku Erjon Veliaj është në pritje të një përgjigje nga ana e kreut të shtetit Bujar Nishani për këtë çështje. Në mungesë të një përgjigje, kryebashkiaku pritet të bëjë publike detajet tronditëse të mobilizimit të shërbimit informativ shtetëror kundër Bashkisë së Tiranës.